Shikues të ndëruar të radio televizionit të UTA, do të flasim për regjistrimet në Universitetin e Prishtinës me kryetarin e Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve në Maltë, Zif Faik Nika. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Kanë filluar regjistrimet, tani konkursi është i hapur, si shkon? Krahasim me vitet e kaluara për shkak të situatës së krijuar gjithandaj, domethënë nëpër botë, si shkak i pandemisë COVID-19, këtë vit në regjistrimet dhe aplikimet në Universitetin e Prishtinës janë shtyrë, domethënë nga zakonisht që hapen në muajin korrik viteve të kaluara, tani më para dy ditëve vetëm e shpall konkursi për gjithë ato që janë të interesuar të aplikojnë për të ndjekur studimet në Universitetin Publik të Kosovës, në atë të Prishtinës. Dhe po ashtu edhe në universitetet tjera. Si zakonisht, dhe më thënë, për shqiptarët në Maltë e Zi, ka kolon të veçantë për kuotat e veçanta për shqiptarët këtu, dhe gjithë ato studentët e cilët janë të interesuar, atë mund të marrë informacion më të detajuar për mes web faqes e Universitetit të Prishtines, por edhe Këshilli Kombëtar ka publikuar në web faqen e vetë dhe po ashtu ka nisë për informacion gjitha portaleve me cilë ne kemi kontakte dhe bashkëpunoj. Këtë vit janë para parë 79 kuota për shqiptarët nga Mali i Zi, si pas fakulteteve dhe programeve të studimit të ndryshme të ndara, dhe më thënë të shpërndara se cili program kuota të caktuara për shqiptarët Mali i Zi. Afati i aplikimit do tjeti dhere me 29 të këti muaj, nga 21 dhere me 29, dhe të gjithë informacionin dhe mënyrën e aplikimit e kanë të sqaruar në portalin, si shtash, në web faqen e Këshillit Kombëtar, por edhe të Universitetit e Prishtinës, çdo detaj dhe dokumentacionin që duhet për secilin nga ato që të bëjnë aplikimin. Ka mundësi që aplikimit të bëhet edhe në formë elektronike online, pastaj sigurisht duhet kandidatit të paraqitet për të marrë pjesë në provimet që do të organizohen provimet pranuese. Më tregoni pak si Këshill Kombëtar i Shqiptarëve, e di që çdo vit keni bërë anketat të ndryshme me gjimnazistët të dy gjimnazeve, dhe gjimnazit publik në Ulqin dhe gjimnazit privat në Ulqin. Cilat kanë qenë kërkesat e tyre, edhe si Këshill Kombëtar a keni iniciuar ndoshta hapjen e kuotave më tepër të ndonjë dege të caktuar, të cilën nuk deri tani nuk ishte e përzgjedhur nga maturantët? Zakonisht ne për çdo vit bëjmë anketimin e maturantëve shqiptarë në Malin e Zi, për shkak se shkollat janë ndërprerë nga muaji mars, si rezultati pandemisë. Ne kemi këtë vit kemi aplikuar dhe kemi ndërtuar një aplikacion online te webfaqja e Këshillit, ku secili maturant ka pas dritaren e vet ku është ka aplikuar dhe ka plotësuar atë formular dhe atë anketim që i kemi bërë më herët fizikisht. Tani ato kanë bërë për mes faqes në mënyrë elektronike. Sigurisht nuk e di nëse gjithë ato kanë apliku, ose kanë bërë një aplikim tilë pasi që nuk e di se sa ka arritë informacionit atë, ne jemi munduar për mes mjetëve të informimit të shpërndajmë sa me shumë atë informacion, por sigurisht një piesë e mire e maturanteve kanë bërë aplikimin dhe kanë paraqitë preferencët e tyre për të ndjekur studimet në universitetet. Kështu si që dim, kandidatin nga Mali i Zi edhe nga përvoja me pashme janë të orientuar për të ndjekur studimet e larta në 3 qendra kryesore. Sigurisht një pjesë shkojnë në Podgoricë, në Universitetin Publik dhe në Universitetet tjera private. Një pjesë shkojnë në Prishtinë dhe një pjesë tjetër në Universitetet e Shqipërisë, kryesisht Tiranë dhe Shkodër. Kështu që në përgjithësi numri i maturantave shqiptarë në Maltë e Zi është dikun afër 300 në tërsi, dhe besoj se ka mjaftushëm kuota, si shtash vetëm Universiteti Prishtinë ka 79, pastaj mbi 160 ka Universitetet e Shqipërisë për kandidatën nga Mali i Zi, po ashtu edhe në Universitet të Mali i Zi të cilës pranohen jo në kuadrë të kuotave, por provimit që në shtorën provimit pranus dhe rezultateve që kanë, kështu që besoj se gjitha to që kanë dëshirë dhe aspirata për të ndjekë studimet e larta, ka kuotat mjaftushme në këto 3 qendra, pavarësisht një pjesë tjetër dhe ndjekë studimet ndoshta edhe në vendet ndryshme të Evropës ose botës. Ne besoj se kemi një arritje që është bërë që nga viti i kaluar është që në Universitetet e Prishtinës për kandidatin nga Mali i Zi është nda kolon e veçantë, pasi që vite më parë ishte në bashkë me Preshevën, Bojanovcin, Medvegjen dhe kandidatin nga Macedonia. Ishte një kolon e përbashkët. Tani kjo është nda dhe
Shqiptarët e Malit të Zi kanë kuotat e rezervuara të veçanta, domethënë aq sa janë, si thash, ne kemi provuar që ndikojmë që të rriten ato maksimalisht, ne edhe në kontaktet e ashme që do t'i kemi mbreta këtij muaji ose në fillim të muajit tjetër me ministrat përkatës, do të insistojmë që ndoshta për ato kërkesa që do të jenë ekstra nga kandidatët nga Mali i Zi që nuk do të mund tani në afatin e parë të aplikojnë, do të shikojmë mundësinë e rritjes atyre kuotave aty ku ka kërkesa. Do më thënë ato programe studimi ku më tjenë deficitare apo që kërkesa është me madhe se sa kuotat që janë përcaktuar. Normalisht që ekziston edhe afati i dytë i regjistrimeve, kur planifikohet të jetë? Ashtu është në Universitetin e Prishtines, janë dy afate, do më thënë kjo është afati i parë, do tjetë afati i plotësus, sigurisht ne nuk e dim tani për shkak se kanë ndru, për shkak si thashtë rrethanave që është, nuk e dim eksakt se shkur do tjetë aja, po besojnë se shumë shpejt do tjetë dhe ne, sa po të kemi informacionet dhe do të shpërndajnë për gjithë të interesuarit për mes gjithë mjetëve të informimit, që ato të kenë akses edhe të informohen, ato që ndoshta nuk arrin të aplikohen ose të pranohen në konkursin e parë. Në Shqipëri kanë përfunduar regjistrimet në universitete? Po, Shqipëri kanë përfunduar me 18, domethënë shtator, ka qenë 20 ditë parafërsisht ka qenë konkursi i hapt, edhe atje kemi pas kuota të rezervuara, kuota të veçanta, jemi në përgjithësi edhe të kënaqur me disa universitete, flasë këtu për Universitetin e Mjekësisë në Tiranë, i cili për ndryshim nga para disa viteve, 4-5 viteve që jepte një ose dy kuota, tani për shembull po flas për mjekësi përgjithshme ka 5 vende për kandidatin nga Mali i Zi, dhe të gjithë ato pranohen në bazë të suksesit, dhe më thënë pa provim pranus, po në bazë të suksesit shkollës mesme. Dhe më thënë dhe renditja bërë sigurisht nga ato që kanë suksesin më të lartë edhe poshtë. Kështu që në kuadrët të ati universiteti ka dhe kuota për farmaci, stomatologi dhe gjitha në ndegët e mjekësis që përfshin aji universitet, po ashtu dhe të universitetet tjera të ekonomiku dhe universitetet tjera, po ashtu dhe në Shkodër, kemi edhe kontakte me drejtusit të universitetet Shkodër, ku kanë thënë që sa i përket kuotave kam njaftushem vetëm a ka të interesur nga Mali i Zi që të aplikojnë. Dhe më thënë, në kanë hapë mundësi që kandidat nga Mali i Zi, kështu që ne kemi shpresis mund nuk do të mbes asë një kandidat pa u regjistru nëse vërtet dëshiron edhe do në ndjek një kur studimit. Ndër vite, besoj që Këshilli Kombëtar, pasi që i përcjellë edhe regjistrimet, përcjellë edhe kërkesat të cilët i kanë maturantët, keni bërë ndoshta një krahasim se sa ishë rritur numri atyre të cilët dëshirojnë që të regjistrohen në shkollat universitare, sepse tani kove të fundit është rritur trendi që të gjithë të kenë një shkollë të lartë. Absolutisht, dhe me thënë, vetë pas viti, po thuj se tani kohet fundit një pjesë shumë e vogël, nuk ndjek më studimet e larta, është pjesë shumë e vogël. Dhe me thënë, pjesa me madhe e maturantëve shqiptarë në Malin e Zi vazhdojnë studimet, si shtash, kërësir vazhdojnë në këto 3 qendra që përmenda me heret, Podgoricë, Tiranë, Shkodër dhe në Prishtinë, po një pjesë shumë e vogël e ndoshta maturantëve nuk vazhdojnë studimet dhe orientohet drejt profileve dhe zanateve të caktuara. Përgjithësi, trendi, si që thatë edhe ju, është që shumica e të rinjive sot vazhdojnë studimet e larta dhe në programet të ndryshme studimit. Këshilli Kombëtar ka pasur takimet të ndryshme kohëve të fundit edhe se jemi në një pandemi globale, cila normalisht që edhe neve këtu na ka prekur, por që aktivitetet të shumta nuk e kam penguar pandemia. Bashkëpunimi me Ministrinë e Punëve të Jashtme të Shqipërisë për hapjen e një librarie në qytetin tonë? Ashtu, vitin e kaluar për herë të parë, dhe më thënë që një moment historik, Ministria Punëve të Jashtme e Shqipërisë kanë ndihmuar dhe përkrahur financiarisht Këshillin Kombëtar të Shqiptarëve, dhe më thënë është rasti i parë që ka ndodhur që shteti jamë financiarisht të kujdeset për shqiptarët në Malin e Zi, edhe me heret nuk e di se kemi pas në do një rast, për edhe po thëmë si rast historik. Ndërsa, po ashtu, kemi vazhduar edhe këtë vit, ne kontaktet i kemi mbajt dhe vazhduam të mbajt me gjitha këto institucione, si thët, pavarësisht situatave që janë kriju tani, si shkak i pandemis, po kontaktet në njërë atë ndryshme ne i vazhdoj, edhe projekte dhe iniciativat, kështu që këtë vit, Ministri i Punëve të Jashtme të Republikës së Shqipërisë, Zoti Cakaj, në një komunikim që kam pasë, me ka kërku që, do më thënë,
edhe këtë vit ato janë të interesuar që të përkrahin ndonjë aktivitet të Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve në Maltezi dhe më ka kërkuar që ne t'i dërgojmë disa projekte, disa propozime që ne aktivitete që ne do donim. Ndërmjet tyre ishte edhe iniciativa jonë edhe një grup qytetarëve këtu në Ulqen që kanë shprehë nevojën e pasjes e një librarie e cila mund të sjellë botimet më të fundit në gjuhën shqipe këtu në qytetin për qytetarët shqiptar këtu në Maltezi, e konkretisht në Ulqen, dhe ministri më është përgjigjur pozitivisht kësaj iniciative dhe ka thënë që Ministria Punëve të Jashtme do të mbështesë financiarisht, do të stimulojë, sepse siç e dini për shkak të numrit të vogël të qytetarëve dhe po ashtu e dimi se edhe numri i lexuesve nuk është shumë i lartë në qytetin e Ulqinit dhe është ndoshta e pamundur qëndrueshmëria ekonomike një librarie, ne do të provojmë përmes ministrisë me sigurimin e mjeteve financiare një fondi të caktuar që ta stimulojmë financiarisht këtë. Dhe pastaj ideja është që një model i ngjashëm të vazhdojnë edhe në qendra tjera shqiptare në Maltezi, duke filluar pastaj në Tuzë dhe ose në qytetin e Plavës ose të Gucis, që ka shqiptar atje, sepse ne duam që shqiptarët të mos kenë nevojë të lëvizin për një botim të fundit, mos kenë nevojë të lëvizin më së afërmi ne nga Ulqini dhe Tuzja kemi Shkodrën, kurse ato nga Plava dhe Gucia mund ta kenë ato Shkodrën ose Prishtinën, kështu që po tentojmë që nxënësit si të gjithë ato adhuruesit e librit në gjuhën shqipe të kenë mundësi të kenë një pikë ku mund të blejë një libër në gjuhën shqipe brenda trojeve shqiptare këtu në Maltezi. Kur pritet që të fillojë si projekt të realizohet? Ky do të jetë sigurisht do të jetë një projekt testim, si thonë ato pilot projekt, do të fillojmë me Ulqinin besoj, brenda po përpiqemi brenda këtij viti të startojmë me Ulqinin. Pastaj nga premtimi i Ministrit të Punëve të Jashtme dhe të Republikës së Shqipërisë, ai na ka mbështetur se ky model do të financohet dhe do të përkrahet edhe për Tuzë dhe Plavë ose Guci ku të vendosim. Do të thotë e presim në një të ardhme të afërt të kemi një librari. Po, mendojmë që brenda këtij viti, domethënë 2020-s të fillojmë me qytetin e Ulqinit. Cilat janë planet tjera të Këshillit Kombëtar? Sigurisht ne kemi edhe aktivitete tjera ku jemi të fokusuar. Ne në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Arsimit të Kosovës, siç thash, kemi siguruar edhe këtë vit abetarët e punës për fillestarët këtu, të cilët do të fillojnë të mësojnë alfabetin në gjuhën shqipe, dhe ato i kemi donacion nga ministria. Po ashtu ne do të përmes komisioneve të Këshillit Kombëtar do të trajtojmë çështjet që kanë të bënë me identitetin ton kombëtar në veçanti me rëndësi, si që thashtë, dhe prioritet për paraqitje të fusha arsimit në gjuhën shqipe. Së shpeti do të kemi mbledhje të tyre komisione, ku do të paraqesim, ne jemi veç në konsulta, do të evidentojmë problematikat me të cilat ballafaqohet arsimi në gjuhën shqipe në Maltezi. Po ashtu kemi edhe aktivitete dhe kemi vazhdimin e seminareve që kemi trajnuese për shqiptarë Maltezi për të drejtat e shqiptarëve në këto treva që i kanë ato, dhe dy modulet e pare i kemi realizu, tani në kam betë edhe një modul i tretë, dhe gjitha ato dhëna do të integrohen në vefaqen e Këshillit Kombëtar, po ashtu do të në ruj, do më thënë, do të rezervohemi për më dhënë premtime, mirë po në planin e aktiviteteve të Këshillit, kemi edhe çështje tjera që janë shumë me rëndësi për identitetin tonë, por sigurisht do t'i publikojmë në momentet që t'jemi sa më afër realizimit të tyre, duke mos bërë premtime që tani. Edhe kushtet dhe rrethanat e reja, si që përmendme, na kanë kufizu disi edhe komunikimin dhe levizjet, bashkëpunimin kryesisht me Tiranën dhe Prishtinën zyrtare, mirë po, do të përpiqemi, kemi edhe disa, sigurisht për festat e fund, që kemi festat kombëtare, do të parashohim me programet larmishme mbrenda mundësive që do të kemi për shqiptarët Maltezi, dhe si shtarë disa projekte cilat do t'i bëjmë publike në momentin që ne do t'a shohim, si me thënë që jemi shumë afër realizimit. Por që Këshilli Kombëtar është duke punuar në realizimin e projekteve të shumëta? Absolutisht, ne kemi planin e punës, që kemi plan vjetor dhe në bazë të ti pasaj kemi edhe aktivitetet e para këtu. Unë ju falenderoj që ndatë kohën tuaj me shikuesit e televizionit të UTA, ishte kënaqësi për mua. Faleminderit juve.
Shikos të ndëruar, kryetari i Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve në Malë të Zi, Faik Nika, ishte këtë mëngjes me neve në studio, folëm pak si për regjistrimet në Universitetin e Kosovës, atë Prishtinës, por jo vetëm, gjithashtu dhe për aktivitetet tjera të Këshillit Kombëtar.